hotelet, banorët shpërthejnë ndaj qeverisë. Ky është një tërmet 100 ballësh. Një urdhër nga qeveria kanë marrë banorët e strehuar në komplekset në Shëngjin, të cilët nuk e kanë pëlqyer as pak, madje kanë shpërthyer. Qeveria e Ramës ka kërkuar që ata të largohen në datën 5 janar, mirë po banorët theksojnë se bonusi i qirasë i akorduar është i pamjaftueshëm. Çmimet e shtëpive janë të shtrenjta, ndaj ata kundërshtojnë duke thënë se nuk dalin nga hotelet, pavarësisht vendimit të qeverisë. Sipas tyre, me këtë vendim u ka rënë një tërmet i dytë. Një prej banorëve shprehet: "Ky është një tërmet 100 ballësh." Një tjetër thot: "Nuk kam ku të shkoj." Por përveç pamjaftueshmërisë së bonusit të qiras, shumë banor kanë humbur punën e përpasoj vështirësitë ekonomike shtohen. Dikush tjetër shprehet: "Nuk na kanë ofruar asnjë ndihmë. Punën e kam pasur në krujë. Tani rrim në shtëpi."